Hasan al-Shaybani, i dyti Ebu Jusufi, i treti Zuhairi.
arrive pasi cu 2 ore ale gelatul țigin, îndoare eu un suflet de ta, un zonțien. Po tu me fete shka, po më shkua e mirë po, unë e kom der, se të skejt tjen des. A kitë një arsyja, a kitë një problem, a kitë një skolla ka tem, këtë kusha shka për ne. I tha profesor, në kom për qo, po e më fukaro, e baba po më ndajon në orë të dishtesh, herë për nëjë, herë për nëjë, herë për nëjë, herë për nëjë. E normal, e bani një kërë ishte pasu i, edhe ishte pasanik, edhe po gjimon, po edhe bisnismen të rekao. Edhe jenë këtë shumë, i tha për Jusufi, a di qka? Mirë po, të poj një një gjemë rritje. Me i nej, stoik, sa i të frije, unë me lene Allah, ku me të financu, krej të ju e shdo muj, sa pari nga ro. I tha sa pari të pa kuna i filone që përmonon të ajë shdo muj. Thot, që ka shpore? Thot, dhe bani të rajnë në ba, thot, unë e tja pore shdo muj, veç, po së të lërgohë për i të kujisë. Edhe vazhdoj që të dëgohër të kurë dhe 15 vite. Edhe atua, e bani të si krej njerëzit, vdesin. Edhe po e bani nga si kejtë muslimatë së mumën. Edhe imam e Buharifa na imama, para se me vdekë, do më thonën i ala, do më thonën amanet, në zanës dhe ti që trakta të shëgon porë në nësikin, në zanës që ti imam e Bëjnë Sufi. Por, kur kush nuk e dinte, ku është asuja pëse problemi. Edhe Buharifa na imama, Allah i gjithë të qofë, vdishë. E Bëjnë Sufi, pas i vendosi në jafale në mazën e gjenosës, pro e kalosi mazën e kërëpët në jafale, i tha o bura, e kam një sekret të cili ka zbrojnë 15 vite, nuk e ka dit asë kush pos neje, Allah të zëvëgjejt edhe të anifë në susitem. Kaj në zonës e në susitem. A i kishtë e për një 500 zonës e për të kush me din. Qikojnë të dërruda që nashka të më thonë me bo këmë për Allah. Kur kush e ka dit pas në tjerë? A po Jusuf i tha, po ja të regoj, pasi që në susi më kalon e manet sa tje gjokë, mus t'i kalzu asë kuj. A të dhe të qenë se në susi për ja fali që nosën, po ju kalzoj që Jusufi jemi ka financu 15 vite, kom qeni vafur edhe u bose dhe për frije që unë mu lërgun nga të frija, andaj kjo mui përsi për 15 vite nga ra mi jim të rogë gjdo mui me a që bafë se kinë se unë të mënoj. Mi po mune vishë anë me shkizit ku kërkua i të frija të mëshme. Pra ku se ka ti? Qka mësojnë nga këtë të rogë që marë? Nga këtë rast mësojnë që në mesin tonë, në mesin e muslimanëve ka në zanë që kanë kapacitet, kanë inteligencë, mirë po shpesher bëhet pengjes, varfrije që ajo mësë me shku me të kutuji. Shpesher bëhet që ata që kanë pare, kanë mundësi, shkollohen, marit diploma, doktoratura, para në shku mësë kanë, mirë po me gjitha, ajo diturri i metin vetëm diplom, edhe ajo nuk din me të regu se qëfar diturri e ka marë. Pse i ka pas parë mundësitët e ditëlevire, ka përdi diplom, që ka përdi. Pra, mësuar për kërës se të disë të kush për i profesore. Ka pasu i të madhe, i kalon baba, gjyqë të gjyqë, nëse ka mësi, pra nëse adon të birë në zanës me ti, le të zjetë një në zanës dhe ne më janë gjithë dorën. Edhe pse këtë përmohon, kemi edhe rrasë me shumë e mesë të tonë që kanë vepruar edhe shpesher, e ka pa në zonë se s'ka në nuk s'ka mësi financiare, i a kanë gjithë dorën vetën dhe vetën, me i nërgu që për t'jam të pare, me vlerë për këj rast një parë është imam e Buharifa sa rejnë Allah. Rast një dhjë të dërruba që mëtë, është rast një imam Buharifa rejnë Allah. E veqova këtë rast nga se të dërruba që mëtë, është një shkak kërësuar që teme të mësën në në realizu të vetë të tonë. Cilë është shkak? Ka thonë Bega Mesina, thëlete dhe avot të le të vetë. Tre duha nuk thejnë rapa. Njëra për kjo është dhe avot të vahit dhe në kolet. Doja e prindit nonës dhe papës që e bënë për e lakë ti. Andaj porosi për do student. Keni fillu më si një shkollor, shko po thja të babës dhe nonës, edhe thuj o ba, o i non, po filloj një rrug begaqme, një rrug shejt, kërkimi të turiz, andaj në kom nevoj me i qurë dhurët edhe me bua të oa që Allah me më bajis me turi. Valoj, kjo është shkak i mab, që nesë të kjo bua të shkak dhe tjetar, vetëm e vetëm, edhe asë shkak i dhe asë nonës. Ku është kjo kërë në të nëzua që ma? U nevoja së në fojsh kërë shko, ju më bazu argumente praktike. Argumente është të dërrua që ma, nëna e Buhariju, rahimullah, kër i buni që e vetë 5 vjetë, u së përbu me verbri. Ju verbu që ali 5 vjeqarë, edhe filloj me qonë nëna e Buhariju, burë së kishke, vlasë së kishke, krejt i shindim. Edhe shka përë nëna e Buhariju, rahimullah, e din të një amanet, e din të një formull që Allah e ka thonë, a jeti e para fundit të sukës jasin, që ka thonë Allah aso që? إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. ما تفرده؟ با
pa pim dyshimi, por Allah as më gjelë dëshiron nga nga njëzun një punë, vetëm Allah dhe të bëhu, dhe dhe ajo përë. Edhe kjo e kishtë të ulitur këtë regull në kokën dhe zemën sajë. Edhe i qoj duhet dhe i tha, o Zotin, ti ma dit një jeti mu, e dit që unë e odre ku pas me që djarën të në ku bo, o që ma ku bo e ditur, o Zot pas provohet djarën me vërgri, s'ka ngur, s'ka ku shirin nga ati me që shumë o qdo dit, o Zot fejet pamurin djarën të në, se kom qëf me bohet tjetar të marë. Natër e me bodo, kur që me falë sa dojnë të nërmër gjëmarë, doja si qëmë dhe të bindja të në nërmër sa qëmë. Kur që me falë sa dojnë që një petë 5 vjetë, po i thëtë nërmës që falë sa dojnë. Sot i bënd tja unë i 18 vjetë, kur që pojë me thimë të kushtë të dojnë, ma se që nga, i ri halot. Ta për djetë halot i, se për jemi shumë me falë sa dojnë. Pra e ka që me falë sa dojnë, edhe qiti në obor, edhe bindi djeli pas falë sa nërmër sa dojnë, Po thot po i nërë, po më vjetë një dritë, thot po ndukë të gratim dje dhe po më pejkon sytë. Nërë a vetë një dolin për para për e dhërën me duhet gjallit të. Po thot gjallit jemë, a po shetë të shka? Thot po i nërë, po i shumë të burë të një vritë, s'po kujme me s'po të nuk a këthi shkimi. Po, dojë nga për një sotë, ju këthiri në gjithë shkimi, edhe sotë e ma dhe të ndërruar që manë, është një boj e një Pas Kur'anit fandar se sa libri i Imam Buhariu, i cili ka përlevur rreth 7304 hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse ka ndodhur gjë tillë? Sinqeriteti i Allah edhe doja të them. Andaj nëse ti nuk e njoh ose do të njoh, shko pra se u mirë me nën e babën, edhe kërkoj me ku do të hapo ty, nga se doja pa nuk e do. Pra kjo është mësim që duhet të marrë zonse. Mësimi i rrobës të ndërruar që kanë është që profesorët nga një herë disa nxatëve që si më keqë. Disa nxatëve që kanë notë të këqia duhet me jatër mundësit edhe mos me njëtë me një herë, mos me njërë. Të dërrua që do, në Medinë në Resulullohi Sallallahu Alaihi Wasallam, fakultetin ku më studiu mune, ka qenë një nxatë jo i sukseshë. Edhe kishte problem me dy probleme, por është nuk flente, kishte problem me gjunatë, edhe bëndë shumë në njësa. Edhe me ndosin shkolla që në përjashtë. Nota mund profesorëve dhe dosit në përjashtu. Mirë po, kur arë puna e vetën drejtore në shkohës dhe i thanë, në veç kemi vendos me lërgu, vetën një afton në shkrim, jatë dhe kina në shkru pishpire. Edhe kje i thala, po du me forë një fjallë, edhe pse ju kemi vendos, so problem, në shkrujnë, në shkrim e sotë, një sekundë. Mirë po, ki ka arë prej vendit lërgë, ki ka ndo një problem që s'po fletatë, thot të parë një takshilojnë, të ajo për një rast në është të përgjësurë. Ata profesorë po thëmë, na kemi vendosë për përgjështu, po ti e drejtor t'i vendosë. Ata dhe kam dhe joni që me respekt dhe juve t'i rapë dhe një shansë t'i vendosë. Helbe, posë përgjësurë, ata e vendosë të përgjëri. Pra në për në shkujti edhe një aman atë shansë. Drejtori në disë, pra ishte për bazi, u fëtjera për një shumë t'i dhe jatërshumë, edhe ku shkoj ta i vendi i ta një vendi ku është pas tje islam e këti vendi. Sa të fila vendi, ku shë kretovat kje e qëta ruje, në filan i një filan i shkoj e vizdoj. Kur ka hi në derë dhe në dhua që manë, kur e ka po, ku shë është kretovat, ku shë gjithë. Loj, ka vaj nga dhua. E mura i gjoj, me vratë për shafoj profesorën dhe i ta, profesor një lukë nga mos më mirë fyrë, mos i fyrë këtive që ku pas për leve qëtë me për njësa. Qëka në kukëm nga kjo të dhe nga profesorë që të dhejtarë, për në më të alëzu, pëse të një ndryshimi marë? Thotë, këmë pasë probleme, thotë edhe së përshemë harë shkollë, thotë vetë se ma varë rektori mundësi, mundarë edhe i thashë vetës, thotë ky, kej profesorë me ndosën të përgjështu, vetë që kema marë mundësi, pëse më nuk është vizdoj për dirë, atë edhe në qohë asë të lisë, i blinë edhe sotë të bona mufti, i komplet menit edhe vetën një tërë. Pra jemi në mësi, edhe aty dhe që trebun e kështë dhe të gjithë, nëzitë me fjallë të mija për qila, zote më mësof që të bëjësit me të këtë të këshme, ajeti pësmini, u elhamdullahi, u elhamdullahi, u elhamdullahi.